Komandanti i KFOR-it Angelo Michele Ristukia ka komentuar zhvillimet e fundit në veri të Kosovës, ku ka theksuar se po të mos ndërhynte KFOR-i. Tani do të ishim duke mbajtur zi për të vdekurit. Ristukia shtoi se në Zveçan ka pasur njerëz që me qëllim kanë nxitur turmën e banorve serb. Ai foli edhe për ushtarët e KFOR-it që pësuan lëndime gjatë konfrontimit me protestuesit e dhunshëm. Ai është pyetur edhe për mercenarët rus, pjesëtarët e brigadës Wagner, për të cilët u tha se janë nisur për në Kosovë. Komandanti KFOR-it bëri të ditur se deri më tani nuk ka asnjë dëshmi për praninë e tyre në këtë zonë.